back in Boeing. Mirë pra, të udhëtosh në New York dhe mos të takosh miq shqiptar, nuk e di si do duket, pasi janë jo vetëm janë shqiptar, kanë destinacion, kanë nacionalitetin ton, por na tregojnë se si jetohet, se si ata i shkelin këto rrugë çdo ditë, se çfarë bëhet çdo ditë. Tani unë dua të ftoj një personazh i cili është vetëm 19 vjeç, ka shkuar, ka 5 vite që jeton në Amerikë, pra ka plot kohë për të na treguar dhe ai na përshtatet pak me profesionin ton, pasi është marrë me artë marciale dhe kjo e ka bërë që të marrë pjesë në një film. Sa bukur. Merr pjesë në një film ku ka skena, ka shumë skena me personazhin kryesor, pra nuk po themi për një vetëm figurant, por ka një rol shumë domethënës në këtë film dhe ka ambicie për të vazhduar shkollën e lartë të aktrimit. Fantastike. Unë dua të ftoj Ta ftosh direkt në lidhje direkte nga New Yorku. Ftojmë direkt Arbër Loci në një lidhje direkte nga New Yorku. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, Miss. Arbër, përshëndetje, mirëmëngjes për ne, mirëmbrëma për ty. Është diku ora gati 3 mëngjesit apo? Po. Kulmi. Si ja bëni? Ke bërë këtë sakrificë për ne apo jo? Po, patjetër. Okej, fantastike. Arbër, sa vjet u bën që je në New York? Unë kam diku të 5 vjet. 5 vite, me lotari shkove? Po. Qa thua? Pas ke pas shumë fat, më. Po dëgjoj, më tingëllon si nga veriu. Po, lotaria se bie në Korç. Nga fushkëria. Ua, dhe tra lotaria, qa thu më? Shkove ta blie këtë gjë në Korç. Restoran në Korç, Ta he lotari në Korç. Aplikimin në Korç se nuk ka mundësi. Unë ka rrugë shkova një herë për me dalë për qef. Ja pra, urdhëro, aq ishte, mora atë fatin e Korçës. Arbër, jam kurioz të të pyes, si lindi ky takimi yt me produksionin, me producentin për të qenë pjesë e këtij filmit? Është diku për qeshur mënyra se si e vazhdova për këtë film, se unë kisha dëshira ishte e një që të futja për aktrimin për humor. Por nga që merrem me artë marciale edhe fiziku, producenti ku më pa vetë që po merrte me një film aksion edhe horror, që më pëlqeu si tip, tha që ti ja vle për këto lloj role, për role aksion dhe horror. Dhe kur e bona vetë që dole pjesë në atë film, më pëlqeu aq shumë sa që thash i kërkove ta bënte serial pastaj filmin, që të kishe më shumë mundësi xhirimesh. Po pra, domethënë ti tashmë ke aspiruar për të vazhduar në degën e aktrimit, nuk është se po studion aktualisht aktrim. Aktualisht unë vazhdoj në shtator. Në shtator. Po si funksionon në New York të vazhdosh një shkollë aktrimi, bën një konkurs apo bën një regjistrim, si funksionon? Shumica ka shumë variante për shkolla. Mund të vazhdosh shkollë private ose mund të shkosh në një universitet, gjithashtu e ke edhe atë opsion që mund të bësh shkollë ndërkombëtare, që të marrësh diplomën, por gjithashtu edhe po bën për aktrim. Po mund të shkosh edhe që po desh një mënyrë të shkurtër, është këto agjenci që të më të shpejt, po që të marrësh edhe certifikatën. Po është një trajnim pra nga vetë agjencitë, pak a shumë. Po. E të uroj shumë suksese, se di që New York është një vend i madh ku të arrish, ti ka arritur tashmë, po bën një film dhe ke bërë një film, po në New York me sa dim na është shumë e vështirë dhe ka shumë. Është ekstremë vështirë, dhe ndoshta është një ndër tregjet më të frikshme. Po sa i përket artit. Me sa dim, edhe do na i thuash ti më saktë, është e vërtet apo jo, New York është vendi që ëndrat i bën realitet. Me ajsa po mundohem vetë edhe shikoj që po ke atën e ndjesin që mund t'ja dalësh edhe të punosh fort, çdo gjë është e mundshme. Absolutisht. Arbër, jemi kurioz të dim edhe për komunitetin shqiptar në New York. Kemi dëgjuar që është një komunitet shumë i madh, shumë i bashkuar, që mblidhen bashk jo vetëm në raste kur dikush ka nevojë, por gjithashtu edhe për të festuar. Ti si e sheh komunitetin shqiptar aty? Nuk e di, ka qenë rasti që edhe vetë ku futa te aktrimi, është kjo pjesa që kemi në ky filmi, që rasti që profesori ku qelloi rasti që po bënte pjesën për këtë ku jam unë, qelloi që
Kishte dëshirë të fliste shqip. Okej. Kështu që dikush një djalosh tjetër i kishte kontaktuar. Edhe ai kishte qelluar që kishte qenë shqiptar. Okej. Edhe se jo, po të marrë ty fuste një pjesë e vogël. Edhe e ka marrë atë, domethënë bota e vogël, e ka marrë atë. Dhe tashmë ke në film një koleg shqiptar pa ditur gjë fare. Po. Arbër, të pyesim edhe për aspektin turistik të New Yorkut. E dim të gjithë që është plot e përplot me destinacione dhe me vende të bukura për të parë dhe kemi dëgjuar që është një ndër vendet më të rëndësishme në të gjithë Amerikën, edhe për sa i përket muzeve, për sa i përket artit, për sa i përket dhe tashmë që ti je duke e prekur këtë lloj fushë, ma merr mendja që e di akoma më mirë. Por sipas teje, çfarë janë gjërat më të bukura për të parë në New York nëse vim si turist për herë të parë? Duhet të them, gjëja e parë që unë për vetë kam bërë si person, më kanë çuar te Times Square. Për mendimin tim si turist, Times Square është diku bukur, por është shumë njerëz. Edhe kur mund të hum. Edhe dëshirë që veni parë në Central Park. Është një park shumë për New York, një nga më të mëdhenj që është në Manhattan. Që në një ditë bukur me diell shijohet shumë mirë. Okej. Fantastike. Arbër, okej, lokacion tjetër? Një vend tjetër të cilën ti e frekuenton më shpesh apo? Lokacione të ndryshme që frekuentoj janë diku jashtë New Yorkut. Okej. Janë diku tek gjysore, një orë larg me makinë, që janë pamje të bukura, të pamjeve të pyllit ose të ambientit të jashtëm, që ajo më pëlqen ari i pastër, ujvarat, ka disa vende. Okej. Arbër, fantastike. Ne do duhet të shkëputemi dhe por ama do të urojmë shumë suksese në këtë rrugë dhe në këtë rrugtim kaq të gjatë që ti ke ndërmarr. Besoj të shihemi sërish në filmin e radhës, do të jemi sërish në kontakt. Deri atëherë të urojmë shumë suksese dhe të themi gjithë të mirat. Faleminderit për këtë intervistë. Arbër, faleminderit. Faleminderit juve. Gjithë të mirë, ati dashur, mirëpafshim. Shkëputemi nga Arbëri dhe vazhdojmë udhëtimin drejt New Yorkut. Jo mos u largoni, kemi ende shumë gjëra për të diskutuar, madje kemi edhe tash e themi. Aftuar, Kështu që qëndroni aty.